Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në kanalin tonë. Unë jam Stezi. Unë jam Eleni, bashkë jemi Stezi Eleni Zylfo. Po edhe kjo është dita jonë e dytë këtu në Shqipëri. Edhe ne tani po zbresim të hajmë mëngjesin dhe të shkojmë të takojmë mamin sepse siç e dini, dje ka bërë ndërhyrjen siç e patë tek video i radhës. Edhe uh, sot është dita e dytë ku mami ka bërë ndërhyrjen. Po. Tani, uh, ne jemi këtu me Beatrice, nuk kemi zënë pak sepse Beatrice s'donte me kreh flokët, por më në fund fitum ne. Por uh, është pak e mërzitur. Je krejt e kuqe në fytyrë Bea. E, pse ke shajt? Po be, tani do të shkojmë të hajmë mëngjesin. Është, okay, vaj. Let's go. Ciao mami. Mirëmëngjesi. Bene, saluta la mamma. Ciao. Vai via. Atëherë është ora 1 e 22 minuta. Edhe unë tani do shkoj te Eleni. Edhe babi do vi këtu te mami. Edhe unë të pak mami do të zgjohet ja të ndërheci pak. Edhe mm, si që një sekundë sa të luan pak. Okej. Okej. Ja. Mamma, io vado a dire al papà. Ok. Ci vediamo dopo. Robati che aty. Ciao mami. Atëherë, është ora 5:36 minuta, edhe Beatrice ka nejt 5 orë tek ringu, tek lodrat, edhe unë nejta aty një orë, një orë gjysmë do të me Beatrice. Edhe tani po bëjmë një xhiro këtu në qendër, tek rruga Durrësit, edhe babi ka nejt tek mami deri tani, ndërsa unë edhe Leni tek lodrat me Beatricen. Sepse Beatrice, siç e dini, kur vjen në Shqipëri do me nejt vetëm aty tek lodrat, tek ringu. Kemi hërë edhe Burger King, sepse unë s'kisha hërë drekën, me thënë vërtetën. Po, po. Eleni po, por nuk ishte plot, le të themi kështu. Dhe tani do shkojmë tek në qendër se për këtë vit, no, për këtë vit jo si gjë sepse kina shku, por Jo, në qendër, qendër, jo. Po, kina shku. Kina shku. Jo, në këtë tani kur kemi arritur në këtë periudhë në dhjetor, po kemi qenë. Në Ah, qershor, dhe, si, eh, si, si. në- edhe në shtator unë. Po do të dua që të bëj një foto. Ciao, Përshëndetje. si je? Atëherë kemi bërë një xhiro në qendër, super super e bukur. Mua më pëlqen me vërtet shumë. Edhe mua kam bërë shumë Qendra e foto. Tiranës e, në këtë periudhë për Krishtlindje për festat. Kemi takuar shumë nga juve dhe jemi shumë për shumë të lumtura. Kemi Na bërë keni shumë foto. Shumë për shumë foto. Edhe krejt ju që keni bërë foto me ne, na i sillni në Instagram, ju lej emrin këtu edhe linkun në poshtë tek info boxi. Edhe tani për darkë, prapë tek Burger King, sepse Bea don Burger King dhe do e hajmë këtu një hamburger tani do të shikojmë. Jemi sigurt se është Ma e mirë se në Itali, e vërtet, është proprio një kualitet super e mirë. Papà non ha preso le crocchette. Bea ktheu pak. Tregoje pak çfarë ke marrë? La cioccolato. Dubai Chocolate. Ç no, se ka emri? Dubai. Dubai Chocolate. Është e mirë? E çfarë ke marrë Bea për darkë? Non mi ricordo. Come non ti ricordi? Come si chiama? Guarda. Burger? Sì. Quale brodo, Beatrice? Vai. Bussa, bussa. Faleminderit. Mami. Ciao, ciao. Ciao, amore mio. Ja ku është mami tu hëngër darkë. Përshëndetje. Çfarë darka të mira? Oj, no, jo, që ka ta do. Si e mami? Shumë mirë. Ke edhe pak Dubai chocolate, e kina horë pak ne? Unë nuk e du mami. Atëherë Bea ma Kjo është suk, kjo është suko qershi, do pish pak? Provoj. Amita tipo. Po. Nuk do, nuk do. Ju që boca? Xhiron. Xhiro. Po lodhet. Mm. Atëherë, është ora 8:47 minuta dhe uh, Eleni dhe motra tjetër Beatrice po shkojnë sipër tek apartamenti. Edhe do vendosin edhe lulat te kujti sepse pastaj prishen këtu. Vendos se di, pra, okej. Po ka aty në një gjë plastike. Po. Pyet babin, pyet babin. Si del babi. Edhe për pak do shtoj edhe unë sipër sepse pastaj do editoj videon që juve keni shikuar. Edhe neve besojmë që me këtë video do e vazhdojmë edhe nesër sepse sot s'kemi bërë shumë gjëra dhe do e vazhdojmë edhe nesër, do me thonë që neve të ngjojmë nesër. Quindi natën e mirë, see you tomorrow. Bea, faj ciao ciao, faj bye bye. Bye bye. Bye bye. Edhe ti mami përshëndet. Shifemi E nesër. tregoj çdo gjë pa merake. Avash Sot jam avash. Dita parë jam pak e lodhur, po prap jam mirë, jam drejt Shikoni si hec, hec pak. E jo se jam në vetëm Ah. në çorapë, prandaj. Po be, Po nejse. jam super mirë. Pastaj nesër kur do të Keni shkruar shumë qetësohet edhe në pak? Instagram, shumë gra, edhe do t'ju disa i kam kthej përgjigje sot, po të gjithëve do ju kthej përgjigje, do ju tregoj krejt eksperiencën time. Por avash Jam shumë avash, e lumtur. step by step. Edhe tu shifemi nesër. Bye bye. Super! Sa kemi? Kemi 3 minuta që thua, do të bëjmë gjithë plana tani. Okej, atëherë, unë do të doj edhe një këngë. Ishim përgatitur për fjalim, sa kemi? Në numri. Një, dy, tre. Hajde, gëzuar, Gëzuar. Vitin mbarë. Gëzuar Bea. gëzuar Gëzuar shpirt, zemrat e mia. gëzuar të kaluar më. Faleminderit që po më rrini afër. Gëzuar. Gjithë, katër, ju dua shumë. Love you. Gëzuar gjithëve. Shi Beatrice. Vitin mbarë për të gjithë. Mangi marë. E salsiccia. Mirë mëngjesi, atëre si që thatë dje ju kemi lënë disa video e vitit të ri. Edhe tani neve është dita 2 janar dhe po hikim, po dalim pak në tre sepse edhe mami sot ka dal pak me babin të pishin një kafe. Dje krejt dyqanat ishin mbyllur, krejt, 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 krejt dyqanat. Por nejse, kemi një krejt ditën në shtëpi, kemi flejt gjumë krejt ditën, kemi dal pak në darkë, që kemi bërë disa foto. Edhe asgjë, tani do dalim për drekë, pastaj do shkojmë tek ringu. Bea kujdes, lutem, tek ringu që të lozi Beatrice, se edhe Beatrice, dhe unë do hy brenda me Beatricen, me lujtë. Po. Edhe pastaj Beatrice do t'ju tregoj edhe diçka që e kam mësu. Vero Bea? 1 2 3 4 5 7. 6 7. E pastaj do ja tregoj më mirë. Po para do të shkojmë të hajmë drekë. Beatrice, çfarë don ti për drekë? Burger King. Burger King. Nuk di pse, po është shumë e fiksuar me Burger King dhe do shkojmë aty. Perché punta? Unë kam lar flokët sot. Edhe po hikim? Sì. Hajde. Do hikesh vetë Bea? Po hedh pak parfum. Non so io dove si scende. Outfit of the day është super super easy. Uh, këtë nga Zara, këtë nga Mango, tutat nga Zara me Queen edhe çantë. Eleni? Edhe unë kam një tutë nga Zara edhe kaq. Shumë shumë basic. Bea çfarë numri do të klikojmë? Zero. E din ti? Veloce, veloce. Klikoje. Uhu! Facciamo. Bye bye, 1 2 3 4 6, 7. 6 7. Si që patë, ishim tek bar, në bar, se mami edhe babi ishin tu pi kafe, ndërsa ne shku me marrë, çfarë ke, çfarë kemi marrë babit? Taxi. Lekë, për të shkuar në Ringu. te ringu. Edhe çfarë do bëjmë te ringu ne? Dy gjëra do bëjmë. Ti duke Edhe Giocare. kush do shkoj tek lodrat? Teti. Me Bea. me Beatrice. Ka është sot nuk është nuk është super e bukur, domethënë ka ra pak shi sot në mëngjes edhe besoj shpresoj që mos vi shi ëm mbas dite, por mm, që shikoni pak situatën. Ma Për nejse shpresoj. Ite. Ë unë dua që po, unë dua. Dhe Io? Sì. Non c'è chiave, appartamento. kanë i kanë ra çelësat apartamentit aty për tokë, por në çau di apartamentit tani nuk e di çfarë është. Appartamento questo. Je sigur? Kujdes veja që po të Edhe atë gjë, tani do të shkojmë tek ringu, tani e, ringu ka bërë si shtëpia jonë e dytë dhe do hajmë drekën, pasi do shkojmë të lozim pak. Edhe do të njohemi ma vonë. Atëre, erdhëm tek apartamenti sepse ishim tek lodrat me Beatricen, kemi kemi veshur një felpë, një hoodie me kapuçët, sepse jashtë po vjen pak shi dhe kështu vejmë kapuçin sepse s'kemi um, çadrën. Edhe um, asgjë, duam të shkojmë të blejmë diçka sepse kemi disa lekë të karta edhe duam të shpenzojmë. Edhe um, asgjë. Ah. Orari lunghi a noi. Non si vede sta. Aspetta. Dai. Vai. Amor, atëherë është ora 7 e gjysmë, ne tani po kthehemi tek apartamenti. Edhe unë besoj që s'kam hënë aq shumë si sot. Që me vërtet kemi hënë me vërtet shumë. Jemi tu plasë, edhe unë edhe Leni. Po. Kemi kuptuar që kur jemi këtu në Shqipëri, zina si me shpenzu lek, zina si me shfrytzu krejt kohën që kemi të lirë, Edhe hajmë. Edhe për të shfrytzuar krejt kohën që kemi lirë, ulemi në përbara, i ndrojmë, bëjmë 400 bara, i marrim mar, po pim diçka gjitha ne, një krep atje, një krep atje, disa frut atje, disa fruta ne, një çokoladë nxehtë, ujë, po vjen shi pra tani, që jo bo, sa kishte mbaruar shiu. Atëherë, neve arritëm në shtëpi edhe me vërtet më ka fillu një shiu e papame edhe shpresojmë që do të mbaroj nesër sepse ne urrejmë shiu, nuk na pëlqen Po, me fare, vërtet. shpresojmë të dali dielli, shpresojmë. Edhe për pak do shkojmë të flejmë gjumë, sepse Po, edhe sepse nesër shkojmë me vërtet shumë shumë vonë, edhe edhe nesër do Beatrice. të zgjohemi shumë shpejt. Edhe Bea? Pse nuk flen gjumë ti Bea? Perché non lo so. S'ka gjumë Bea? Bea po han vetëm budallishe Dubai Chocolate, siç e pat edhe tek video. Ëm, vetëm budallishe, por edhe ne nuk jemi të hënë fare mirë. No, me vërtet. Nëse Shumë keq. Neve të shihemi tek video i radhës edhe ju puthim shumë. Mua. Bëni një subscribe, Një like, një follow në Instagram edhe në TikTok, keni linkun poshtë në info box. Neve të shihemi tek video i radhës and bye bye.